Së shpejti fillon praktika profesionale për studentët që kanë përfunduar studimet për mësuesit dhe dëshirojnë që në jetë ardhme të ushtrojnë profesionin e tyre. Përgjegjësi i kurrikulës dhe cilësisë pranë drejtorisë arsimore Korçë, Nikolin Gërmenji, sqaron se ky është një detyrim për të marrë më pas licencën për ushtrimin e profesionit dhe se për këtë vit praktika do të fillojë në datën 25 shtator. Praktika profesionale është një nga detyrimet që ata kandidatët të cilët kanë përfunduar studimet e tyre universitare për profesionin e mësuesit kanë për të shlyer në mënyrë që të fitojnë të drejtën për të dhënë provimin e licencës dhe më pas për të fituar të drejtën e ushtrimit të profesionit. Praktika është një detyrim të cilin e ka sankcionuar ligji për profesionet e rregulluara, në të cilin është futur edhe profesioni mësuesisë me profilet e veta. Kështu që çdo kandidat që ka përfunduar një profil të arsimit të lartë për mësuesi ka detyrim ligjor për të kryer të paktën një vit stazh ose një vit praktik profesionale pranë institucioneve arsimore për të kualifikuar më pas për provimin e shtetit dhe më pas me fitimin e këtij provimi për të ushtruar dhe profesionin e mësuesisë. Deri tani ne kemi regjistruar 117 kandidat, të cilët kanë dorëzuar dokumentacionin e tyre dhe janë kualifikuar për të zhvilluar praktikën profesionale. Pas praktikës profesionale për një vit shkollor në një nga institucionet arsimore sipas profilit përkatës, kandidatët kanë të drejtë të konkurrojnë në portalin Mësues për Shqiprinë për vendet vakante të punës.